Yo, mirë se erdhët, shok, unë jam Graniti, sot për herë të parë mas 18 mujve që bëj YouTube, kena me bo një vlog kanal tem, masi është i pari, mund si është jam bëjni shumë like, që ose dani me vazhdu edhe me tjerë. Sot jam që shpesheni mropa meje, janë 100 tobogona, për momentin jam një prej pishina më të mira Kosovë, edhe njëkohësisht që e di unë pishina më e madhe në Ballkan, kështu që ku marrë sot me provu edhe njëjtën kohë me bo një vlog. Po besoj edhe e keni po në Instagram që kena orë këtu, përveç meje kanë orë dhe shok mi që shumë shpejt ja prezentoj. Veç jo mos harroni me bo like nëse jeni të interesuar me post edhe ma shumë vloga këto ditë sa jam në Kosovë, nëse keni ditë që një muaj jam, domethënë, në pushime në Kosovë, që ajo është arsyeja pse s'jam kon shumë aktiv. Këto djem shumë shpejt ja prezentoj dy shokët e mi që kanë orë, nuk e di apo që ulshun ma herët, ju keshët pak. Që në djem që këtu është Alfa Jeti, nonën e Ne që shnej nonën e Mike, edhe nonën tjetër e keni legjendën e Battlegrounds, e keni Kidin. Qëse jeni tri, mos harroni me bo subscribe, edhe mi u bashkangjit këtij kanali edhe për gaming, edhe për vlog sa ma shumë, domethënë. Tash djem shumë shpejt kena mjau kallzu krejt çto tobogona kena mi provu. Vend më i mirë, s'mujni me gjetë. Nuk ka. Ja, s'ko vend ma të mirë po thojnë. Nejse, në fund ju tregojmë a ja vlen a s'ja vlen me ardh. Hymja 10 euro besoj për pishina u ma shtrejta që janë në Kosovë, po është edhe dej dikun mirë, kështu që në fund ju tregojnë a ja vlen ajo në qoftë se veç jeni të interesum me ardh, edhe në sen tjetër a ka me që po tani me thonë. Jo, hiç vetëm kena më knaqë. Alfajeti që ose se deni është prej Tetovës që dytë sot për herë të parë pi takoj, kjo prej Tetovës, kjo prej Prishtine, ky ka ardhur prej Tetovës, domethënë sot ekstra veç për me bo qët vlog, mos harroni ju me bo like, masi veç ka harxhu pore me ardh për atjejt, edhe pse më do këtë liri kish ra. Shihëm shumë shpejt me do pomje tjera edhe kena më lëshu prej tobogonave. Shkojmë. Jo, djam, u kthym apet këtu. Jena ka pina pak energy drink, pak me mu mush me energji. Po morin energji djem sikur me kon në Battleground, për juve që e përcjellni. Një të e pi unë. Jo, unë s'du, kum pi uj bazenit. Okej, djem, tash po besoj që vishi krejtën këto, se patëm nevoj për pak energji, edhe tash është koha me dol pak, me u kazu edhe pak qëtu bazenin, edhe taj ka dal dole me vazhdu edhe me tobogonat. E kena një GoPro s'di e përmenda më herët, kena mu mundu me kop në pomje diçka prej në ujit, kështu që Alfaet mere, vazhda me inqizu që anej, po shkojmë ka bazenit. Sa e mirë. Jo selfie, po e ke para. Jo, e kthej, kthej, hajde. Hajde, në qoftë se të ko peti apet, që se s'ka dole Red Bulli, veç ke pi ujë se të kënaq. Full energji që tash jom djam. Presi. A kina i painkiller për... Hajde Kid, hajde. O, djem, ik se... O, Nuk e keni ide ndjem këto poshtë sa nxehta. Te shohëm tash. Granit, Një të keqe që e kesh ky bazen, është gjithkun fell veç një metër e gjysë. Kërkon se është ma shumë. Ma e pak, Granit. Pak sa dush. Okej. Apo tani me këty pak? Jo, s'po du me kësi unë. Nej. Oh, e gjujti Kidin djem, dështoj Kidi. Kid! Vish pak. Hajde jashtë, hajde. Hajde se po të nimaj me dol. Ama ama dorën. Wow. S'ki me dalë ti jashtë. Hajde, hajde vazhdoj. Mos ko, s'ko me gju. Alfajeti pak pes, po ka zdohet, po qa me po. Qështu djem të bo. Kena me bo edhe këtu me selfie këtu Mo e këto, te këto, si ju thuni këtu në Kosovë? Topogan. Topogan. Ne më ndrojnë shumë këtu atje. Tash kena me hy këtu edhe kena me bo edhe video, kena me bo edhe challenge edhe këtë. Po, edhe kena, Mos! edhe kena me shku në deti. Po më lëshon ujë ki pisi. Mos bre. Ej, Granit. Drejt ashtu? Kam ju kallzu tjetër, s'ko me sen. Çka është kjo? Ndalohet kërcimi me kokë, tilësia. Po, tjetë moj si zotri shpak? Jo budalla. Shive djam. Shive, këtu thot jo, s'bon me kësi kështu ki i shkoj. Ma e kit. Që është ti? Jo, unë kom me qitu i shumë që tash. Që? Jani, të kam me qitë jashtë, o. Qa dhe? E respektoj rregullat. A, po, ndalohet kërcimi me kokë, tha, për që ata ju kallzova që na jem shqiptar. Që ti për jashtë? Ja, po çfarë s'm qet jashtë. Nuk kam me kësi këtu me kokë. Shon të s'ko me na qit jashtë. 10 euro ja kena jap, një ditë plot kena me hajt. Okej, djem, tash kthehemi për besoj për pak sa shkojnë anal të tobogonat ose gjejmë ndaj sen interesant. Kish lloje ndryshme tobogona, kështu që ja vlen me ja u tregu krejt. Kështu që shkojmë. Okej, njerëz, tash është vokti me këshyrë kush o ma i shpejt në tobogoni fort. Hajde, djem, po është vokti me bo një bashkë. Pret një veç pak të kwej. Ma tane, hajde. Besoj që ju ka pëlqyer kjo. Një mbledhje me grupin e rujt. Hey, Ok, njerëz, jena këtu me challenge-in e poshtë për sot, e ka qitë Alfaeti një ide, po do mu shty me mu, me rrit ma shumë në ruj, po menoj që mërët me fitu, fitusi ka thonë që i merr 5 euro, për 5 euro djem mund jam gjendje me tek nuj, kështu që gati, ai gati, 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 jo. 3, 2, 1. Pa njerëz, që si atë me zërë. E po t'jem fitore e sigurt. Që vdekje, ej. Ta duhet me gjetë diçka tjetër, me po diçka interesant. Shkun 5 euro, po. A shtjen me kërë njeri, ej. Ta gjetë diçka tjetër shpejt. Ok, djem, jena këty me challenge-in e tretë për sot. Nuk e di a jena të dok mirë për momentin. Ky challenge është kush po mrrin prej kësaj onës, do më thonë prej këtu ku jena tash në bazen, deri në onën tjetër. Nuk ka ndaj distancë e madhe, baja 50 metra. Po, është këgja shkurt, po prapë se prapë një distancë që mundë me morë vesh kush po noton ma shpejt. Kena mu shty une, Kidi edhe Alfajeti. Veç kena me morë hes prej nojë, kështu që shkojmë. Edhe mos edhe kom nisë. 100% pa pik dyshimi. Ta ka norma gjysore më dëgë. Nuk me shty video pak. Ok, djem, jena të desh m'ja bo një laj pranku Alfajetit. Është tu këty si budoll që 5 minuta qëto. Po dojna me e shyt stash. Kidi kësmet që Kidi qëto, o ka da me shku me e shyt. Ket nisë. Hajde nisë. O, hiku. Watch out, watch out, watch out, watch out! Kjo është dënimi për ata që kthejnë keq. Ja, la, sa kemi këti duke, ha? Unë ngul Leoni. Edhe që djem, erdhe edhe koha me mbyll qëtë vlog edhe mu kthy në shtëpi na, besoj që ju ka pëlqy, kina më mundu me montu sa ma mirë qëtë vlog, edhe pse se kam kompjuterin këtu, po me Kidin kina më mundu me bo diçka. Kështu që në qoftë ju ka pëlqy, mundësisht bëjeni shumë like edhe pritni edhe vloga tjerë, në qoftë se shoh që ka përkrohet më në boss komente edhe like, atëherë kena me vazhdu edhe me tjerë, keni me mujt me i taku edhe krejt ata tjerë që lujën me ta shpesh. E për juve që jeni të ri, mundësisht bëjeni subscribe edhe leni në komente çfarë ju pëlqen, çfarë jo. Besoj që ky vlog i ka pas ndoshta do probleme me zo ose tjera sene, po kom u i dis në të ardhmen. Inshallah s'na kop copyright për kësaj. Tung prej Alfajetit edhe tung prej Kidit. Tung, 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 djem.